Fragmente nga jeta e sahabëve. Adi ibn Hatim et Tai. Ti besove kur nuk besuan, e pranove kur e mohuan. Ishe besnik kur tradhtuan, sulmove kur të tjerët ikën. Omer ibn Hatabi. Në vitin e 9 të Hijretit, njëri prej mbretërve arab, pas një mos përfilje të gjatë, ju zbut zemra për iman dhe ju bind pejgamberit Allahut a.s. pas refuzimit edhe kundërshtimit. A ishte Adi ibn Hatim et Tai, babai të cilit ishte shembull për bujari e zemërgjërsi. Adi e trashëgoi udhëheqjen nga babai vet dhe fisit Tai e zgjodhi për mbret. Ata e obliguan t'i japin 1/4 e pasurisë të tyre dhe ja dorëzuan udhëheqjen e tyre. Kur pejgamberi a.s. shpalli haptas thirrjen e tij të vërtet dhe arabët filluan t'i përgjigjen thirrjes së tij vend pas vendi, Adi pa në thirrjen e pejgamberit një konkurrencë të fortë, e cila do të mposhte autoritetin edhe pushtetin e tij. Për këtë arsye, pati një urrëti të madhe ndaj pejgamberit a.s., edhe pse ai nuk e njihte atë dhe ndjeu ndaj tij një armiqësi të jashtëzakonshme. Këtë qëndrim armiqësor ndaj Islamit e mbajti afër 20 vjet, derisa Allahu ja hapi zemrën ndaj thirrjes së vërtet. Për kalimin e Adit, në Islam ekziston një tregim që nuk mund të harrohet. Atëherë japim fjalën njeriu të na rrëfej për tregimin e tij, sepse ai për këtë është më kompetenti. Adi thot: "Nuk besoj se ka ekzistuar dikush në mesin e arabëve që ka urryer më shumë se unë pejgamberin alayhis salam kur ka dëgjuar për të. Isha njeri me autoritet në mesin e popullit tim. Isha i krishter. Prej popullit tim merrja 1/4 e pasurisë së tyre, ashtu sikurse vepronin edhe mbretërit e tjerë arab. Mirë po kur fuqia e ti u rrit edhe ushtrit e ti filluan të shëtisnin prej lindjes deri në perëndim të tokave arabe, i thash njërit prej robërve të mi i cili ruan të devet e mia. Përgatit disa nga devet e mia më të majme dhe më të shpeta dhe lidhja ato afër meje. E nëse dëgjohen për ushtrin e Muhammedit a.s. apo për ndonjë nga patrullat e ti se ka shkelur në këtë pjesë, më lajmëro. Një ditë prej ditësh, ja beu robi im dhe më tha: O zotria im, atë që ka pasur ndërmend ta bësh, nëse në tokën tënde shkelin kuaj të Muhammedit a.s., atë bëje tani. I thash: Përse të pas nëna? E ai më tha: Unë pash disa flamuj që valonin afër shtëpive tona, dhe pyeta për ta e dikush më tha se ato janë të ushtrive të Muhammedit a.s. Atëherë i thash: Përgatit e vetë për të cilat pata urdhëruar më parë dhe sili këtu afër meje. Pastaj pa humbur kohë, u çova dhe i ftova antarët e familjes sime, dhe fëmijët e mi të largohen nga tokat të cilët aq shumë e kishim dashur, dhe u nisëm me nxitim të udhëtojmë në drejtim të Shamit, që të bashkangjitem me luftëtarët e mi të krishterë dhe të vendosem në mesin e tyre. Ngutja e madhe për të cilën u nisëm nuk më mundësoi ti të bëj të gjithë antarët e familjes sime, dhe vërejta se kisha lënë një motër në vendlindje, në Nejd, me 20 të tjerë që kishim mbetur prej fisit të taj. Nuk kisha kur farë mundësie të shkoja ta merrja. Vërdova rrugën me njerëzit e familjes sime derisa arrita në Sham dhe aty u vendosa në mesin e bashkëfetarëve të mi. Kurse sa i përket motrës sime, asaj kishte ndodhur ajo që kisha parashikuar dhe ja kisha pasur frikën. Derisa unë isha në Sham, më arritën lajmet se kalorësit e Muhamedit alayhis salam i kishin sulmuar shtëpitë tona dhe kishin marrë motrën time në mesin e të zënëve robër të tjerë dhe kishin çuar në Yathrib. Aty është vendosur me robëreshat e tjera, në një hapësirë të hyrja e xhamis. Aty pari kaloi pejgamberi alayhis salam. Ajo u ngrit dhe i tha: O i dërguari i Allahut, më vdiq babai. U tret ai që duhet kujdeset për mua, të lutem në Allahun ki mirësi për mua. Pejgamberi pyeti: Kush është kujdestari yt? Ajo u përgjigj: Adi ibn Hatimi. Pejgamberi ja ktheu: I ikuri prej Allahut edhe të dërguarit të tij? Pejgamberi alayhis salam pastaj shkoi dhe e la atë. Të nesër me pejgamberi alayhis salam, kaloi aty pari dhe ajo ja tha të njëjtit fjalë që kishte thënë një ditë më parë. E pejgamberi ja dha të njëjtën përgjigje. Të pasnesërmen, pejgamberi alayhis salam kaloi aty pari, por ajo e kishte humbur shpresën edhe nuk i tha asgjë. Mirë po një njeri që ishte prapë pasaj, i tha çohu dhe fol. Ajo ngrit dhe foli: O i dërguari i Allahut, më vdiq babai, e u tret kujdestari. Të lutem në Allahun ki mirësi për mua. Pejgamberi alayhis salam i tha: Ashtu qoft. Ajo pastaj vazhdoi: Unë dëshirojmë të bashkangjitem familjes sime në Sham. Pejgamberi alayhis salam ja ktheu:
por mos nxito të dalësh prej këtu derisa të gjesh ndonjë njeri prej fisit tënd, në cilën ke besim të plot për të çuar deri në Sham. Kur ta gjesh një njeri të ktill, më lajmëro. Po sa u largua pejgamberi alayhiselam, ajo pyeti për njeriu i cili e nxiti që t'i flas pejgamberit alayhiselam. Dikush i tha se ai ishte Ali ibn Ebi Talibi, radiallahu anhu. A i qëndroj aty derisa erdi një karvan në mesin e të cilve, kishte njerëz të cilët ajo u besonte. Atër ajo shkoj tek pejgamberi alayhiselam dhe i tha, o i dërguari i Allahut, ka ardhur një grup i njerëzve të fisit tim, në mesin e të cilve ka ta tillë që kam besim se do të më çojnë deri tek familja ime në Sham. Pejgamberi alayhiselam me veshje atë, ja dhuroj një devej që ta mbarte, si dhe ja dha disa tohola të cilat do t'i mjaftonin për rrugë. Kështu ajo u nis me karvanin. Adi pastaj vazhdon të thot, ne i përcillnim lajmet dhe e pritëm ardhin e saj, po kurse si nuk mund t'i besonim lajmeve që flisnin dhe për sjelljen e mirë të Muhamedit dhe për bamirësinë ndaj saj, me gjithë armiqsinë time ndaj tij. Derisa unë isha ulur në mesin antarëve të familjes sime, vërejta prej së largu një grua mbi deve që kishte drejtuar kanë ne. I habitur bërtita, e bija hatimit. Kur qëndroi para meje, nisi të më flasë nevrikosur. Ti e ndërprerë si marrëdhënieve familjare, ti je mizor. E morë familjen tënde dhe fëmijët e tu për e le motrën tënde. Unë i thash, motra ime, thuaj vetëm atë që është e mirë. Kështu fillova t'i flas me fjalë të mira derisa u qetësua. Pastaj më tregoi tër ndodhin e saj, e cila ishte identike me atë që kishim dëgjuar më parë. Pastaj pyeta se ajo është grua e zgjuar dhe vendosur. Çfarë mendon ti për atë njeri? I kisha fjalën për Muhamedin alayhiselam. Ajo përgjigj, mendimi im është betohem në Allahun që të bashkangjitesh atij sa më parë nëse është pejgamber. Nga sa ti që i bashkangjitet i pari, i takon merita më e madhe. E nëse është mbret, nuk do t'jesh i përbuzur tek ai, kur ai e di se kush je. Adi vazhdon e thot, u përgatita për rrugë dhe u nisa tek pejgamberi alayhiselam në Medine. Unë isha informuar se ai kishte thënë, unë e lusë Allahun që t'i bashkoj duart të Adit me duart e mia. Hyra tek ai, ishte në xhami dhe e përshëndeta. Pyeti, kush është ky njeri? Ju përgjigje, Adi ibn Hatimi. Më njerë u qua në këmbë, më kapi për dore dhe u nisëm për në shtëpinë e tij. Bedom në Allahun se derisa ishim duke shkuar për në shtëpi, atë e takoj një grua plakë dhe dobët, që me vete kishë një fëmi, e ndali dhe nisi t'i flasë për disa nevojat e saja. Pejgamberi vazhdoi me ata të dy derisa ja kreu kërkesat e tyre e unë pritja në këmbë. Atër thash me vete bedom në Allahun se ky nuk është mbret. Pastaj më kapi për dorë dhe u nis me mua derisa arritëm në shtëpinë e tij. E mori një postë dhe më ofroi. Më tha, "Ulu." Unë u turpërova prej tij dhe thash, "Jo, ti do të ulesh në të." Ai më ktheu, "Jo, jo, ti do të ulesh." E dëgjova dhe ula në të. Ndërsa pejgamberi alayhiselam ul në tokë, sepse në shtëpi nuk kishte asgjë tjetër. Atëherë thash me vete, "Betom në Allahun se ky nuk është mbret." Pastaj u drejtua ka unë dhe i tha, "E, o Adi ibn Hatim, a nuk ishe ti i tari sektit krishter o sabej?" Ja këtheva, "Po, po, ashtu është." Pastaj më tha, "A nuk ja merje popullit tënd një të katërtën e pasuris, gjë që nuk të lejon feja jote?" I thash, "Po." Atere kuptova se është pejgamberi dërguar nga ana e Allahut. Pastaj pejgamberi vazhdoi e më tha, "Ndoshta aty o Adi të pengon të ysh në këtë fe varfëria e madhe që mbretëron në mesin e muslimanëve. Betohem në Allahun se shumë shpejt ata do të pasurohen, saqë nuk do të ketë kush ta marrë atë. Ndoshta aty o Adi të pengon të ysh në këtë fe ajo që poshen numrin e vogël të muslimanëve dhe numrin e madh të armiqve të tyre. Betohem në Allahun se shumë shpejt do të dëgjosh se gruaja do të shkojë vetëm e hipur mbi deven e saj prej kadisis për të vizituar këtë shtëpi, duke mos pasur frik as kënd tjetër përveç Allahut Gjeleshanuhu. Apo ndoshta ty të pengon të hysh në këtë fe ajo që je duke parë se pasuria dhe pushteti është në duart e jo muslimanëve. Por unë betohem në Allahun se shumë shpejt të dëgjosh se pallatet e bardha të Babilonis të çlirohen nga muslimanët dhe se thesaret e Kisra bin Hurmuzit do të bëhen të tyre." I habitur i thash, "Thesaret e Kisra ibn Hurmuzit?" E ai më ktheu, "Po, po,
thesaret e Kisra ibn Hurmuzit. Adi i tha, atëherë shqiptova fjalën e dëshmisë së vërtet dhe pranova fen islame. Allahu subhanahu wa ta'ala i dha jetë të gjatë Adi ibn Hatimit, i cili gjithnjë thoshte. U realizuan dy dhe mbeti e treta, dhe ajo do të bëhet pa tjetër. E pash gruan të niset prej kadisis, mbi deven e saj pap fare frik deri sa arriti në këtë shtëpi. Deshifati të jem ndërkalorësit e parë që sulmuan thesaret e Kisras dhe i morën ato. Betohem në Allahun se së shpejti do të vijë treta. Deshi Allahu subhanahu wa ta'ala të realizoj fjallën e pejgamberit a.s. E treta u realizua në kohën e halifit të devotshëm dhe modest, Omer ibn Abdulazizit, kur u shua pasuria e muslimanve derisa njeriu thëriste se kush do të marrë pasurinë e zekatit për të varfërve të muslimanve e nuk gjendej askush. Pejgamberi a.s. e that vërtetën, Adi ibn Hatimi e mbajti betimin e vetë.